Një automjet toksor pa drejtues përdor inteligjencën artificiale për navigim autonom dhe shmangjen e pengesave. Sipas një prej themeluesve të kompanisë ARZ Robotics, Stefan Rëbel, 30 njësi janë vendosur tashmë për të mbështetur forcat ukrainase, ndërsa 15 të tjera janë në përdorim nga forcat të ndryshme të armatosura europiane. We are developing and producing unmanned ground systems for military and defense use cases. Po zhvillojmë dhe prodhojmë sisteme toksore pa shofer për rastet e përdorimit ushtarak dhe të mbrojtjes. Në të njëjtën kohë ne po zhvillojmë gjithashtu zgjidhje për përdoruesit ushtarak për të përmirësuar flotën e tyre ekzistuese në një epokë digjitale. The unmanned ground systems are split, so we send 30 robots to the Ukrainian armed forces to support them in their current conflict. At the same time, për momentin pajisjet sisteme toksore pa shofer janë ndarë, pra ne dërguam 30 robot në forcat armatosura ukrainase për t'i mbështetur ato në konfliktin e tyre aktual. Në të njëjtën kohë, kemi dislokuar mbi 15 të tillë në forcat armatosura europiane. Rastet e përdorimit janë mjaft të ndryshme. Në Ukrainë po ofrojnë më shumë mbështetje logjistike dhe mbështetje mjekësore. Në Europë është më shumë si zgjidhje teknike si mbikëqyrje pa shofer e zonave të mëdha. Könnten wir hier arbeiten. So, alles gut. Christian Hösle, drejtor menaxhimi I përshpejtimit të mbrojtjes në një nga universitetet gjermane, është shprehur për agjencinë e lajmeve Reuters se startupet si ARZ Robotics janë thelbësore për inovacionin në mbrojtje. Ato bëjnë ndryshim duke marrë rrugë të cilat shumë mund t'i shmangin dhe që janë edhe të rrezikshme njëkohësisht. Dass sie die Wege gehen, die viele vielleicht scheuen zu gehen, die auch risikoreich sind. Çfarë roli luajnë startupet në industrinë e mbrojtjes? Mendoj se ato bëjnë ndryshim duke ndjekur rrugët nga të cilat shumë mund të shmangen, që janë të rrezikshme dhe të reja për ta. Një kompani e madhe ka procese të ndryshme vendimarrjeje, mund të ketë një sër opsionesh dhe gjithashtu mund të marrë rrugën e sigurt. Startupi ARZ Robotics përmend shpejtësinë dhe përshtatshmërinë si avantazhet e tij kryesore. Inteligjenca artificiale luan një rol të rëndësishëm veçanërisht kur roboti është në modalitetin e autonomisë së plotë. Roboti ka nevojë për inteligjencën artificiale për të identifikuar pengesat, për të qenë në gjendje të veprojë sigurt nga pika A në B. Si një startup, padyshim që avantazhet janë shpejtësia, ne mund t'i zhvillojmë gjërat mjaft shpejt, mund t'i përshtatemi situatave të tregut super shpejt dhe e shohim veten jo si një konkurrent, por më shumë, sepse flotat aktuale janë super të shtrejta, shumë teknike dhe nuk do të jenë në gjendje të mbijetojnë duke ecur përpara, kështu që duhet të rrethohen nga një sasi e madhe sistemesh më të vogla. We don't just talk about innovation, we actually do it. Rëbel bëri thirrje gjithashtu që një përqindje fikse e rritjes së shpenzimeve të mbrojtjes gjermane t'u ndahet startupeve. Idealisht ne duhet të shihnim që programet e investimeve të kishin një përqindje minimale fikse të buxhetit që do t'u alokohej biznesave fillestare për të siguruar që në të vërtetë nxisin inovacionin. Ne nuk është se flasim thjesht për inovacion, por në fakt e bëjmë atë. And they will not be able to survive going forward, so they need to be surrounded by a large quantity of smaller systems to be successful. Parlamenti I Gjermanisë miratoi planet për një rritje masive të shpenzimeve më 18 mars, duke hedhur poshtë dekada të konservatorizmit fiskal
me shpresën për të ringjallur rritjen ekonomike dhe për të rritur shpenzimet ushtarake për një epokë të re të mbrojtjes kolektive europiane.